Elin vetëm tek te, besytnia më që sharoke në basë që të karame ndëgju, se më interesante që ty të karame ndëgju në përgjithësi. Me ndëgju në kara shumë, mirë po që është ma interesant është kjo mësë mi prejthajt natën. Po. Edhe kjo hunës, shëndrit e ka një farë rene, nëse të kruat nalt kjidhën e nëse të kruat poshtë kjik zemë. Me që në kundur të asë poshtë. Që është të zishtë ka, nuk e di që shështë, po mirë po njënën e ka. E nëse kruat kështu horë? Ujo nuk di gjo. Asë nuk i besaj, mirë po, nëse kruat anë, që i bjenë me marë një palomë, mi hekë sekretin. Në fakt, këtë popu i të kanë besyt një, po besoj që sdo mas poplë ispanjol, meksikan këta kanë mas shumëti. Edhe mas shumëti mendoj që njerës të që nuk besojnë zët, mendoj që njerës që në të pafej, mendoj që i besojnë këtyne, që ndrojnë me to, edhe kanë qefë, si sa shëndritë më duket, me përmbush pak ashtu vetën, të e pas parasyshë që ndijet më rahat, ose, së përdi, e apel vetës një rezultat mjë, nëse për shambull mu më kru dora e djatë në marë pare, gjatë tërë ditës jam sevde. Po, vetëm, mu njerëzit e pafe kërkojnë argumente, qofshin ateista ata. Bile ata nuk i besojnë, për mendimin tem, nuk i besojnë këtyre gjërave, sepse